Lajmi mirë për oficerët dhe nën oficerët e forcave të armatosura shqiptare. Pagat e tyre do të shtohen në masën 30%. Burime zyrtare nga Ministria e Mbrojtjes than për News 24 se projekt buxheti në fjalë do të diskutohet në seancën e Komisionit të Sigurisë të hënën e ardhshme. Përveç rritjes së pagave që prekin gjithë efektivët me uniformë të forcave të armatosura në projekt ligj, është edhe një program sa i takon kredive të buta për strehimin e ushtarakëve të pastre. Kështu oficerët dhe nën oficerët e ushtrisë shqiptare që kanë statusin e të pastrejt mund të aplikojnë për të përfituar nga kredia e butë për strehimin që ofrohet për ta. News 24 mëson detajet e programit për të gjitha ata të cilët duan të përfitojnë kredi të butë me interesa të ulta. Kështu, ushtarakët e pastrejt do të përfitojnë deri në 50 milion lekë të vjetra me interes 3% dhe afat kthimi deri në 25 vjet. Ndërsa për ushtarakët të cilët kërkojnë kredi për shtesës sipërfaqes së banimit deri në 25 milion lekë të vjetra, me interes 3%, afati i kthimit është deri në 15 vjet. Lista emërore e ushtarakëve përfitues do të miratohet nga Ministri i Mbrojtjes. Nga ky program mund të përfitojnë ushtarakët aktiv, ata në rezervë apo ushtarakët në lirim ose pension. Duket se rritja e pagave të ushtarakëve me 30% është rritja më e madhe e pagave në historinë e ushtrisë shqiptare. Rritja e fundit e pagave, nga grada ushtar deri tek grada general lejtnant, u realizua në vitin 2017 në masën 8 deri në 10%.